Të nderuar dëgjues, përshëndetje, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Ju njohim ndërkohë në zhvillimet e ditës. Nëntë antarët e ri të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi janë përzgjedhur me short në presidencë. Kjo trup me mandat 1 vjeçar do të drejtohet nga antar i gjykatës së lartë Sokol Binaj. Duke nisur nga 1 janar i vitit të ardhshëm, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi do të drejtohet nga antar i gjykatës së lartë Sokol Binaj. Gjatë shortit të hedhur në presidencë janë zgjedhur në mënyrë rastësore 9 antarë të rinj, të cilët do të ushtrojnë mandatin e tyre për gjatë 2022-shit. Sipas kushtetutës, antari që përfaqëson gjykatën e lartë është automatikisht dhe kryetari i KED-s, strukturës më të rëndësishme që bën vlerësimin dhe procesin e konkurimit për emërimet në sistemin e drejtësisë. Sokol Binaj u përball me 17 maj me Komisionin e Pavarur të Kualifikimit, i cili vlerësoi pozitivisht duke rikonfirmuar në detyrë në institucionin e presidencës, Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë dërguan listat me emrat e gjyqtarëve dhe prokurorëve, të cilët plotësojnë kushtet për të përfshirë në shortin për antarë të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. 9 emrat e zgjedhur si antar të KED-s do të kenë një mandat 1 vjeçar dhe do të jenë përgjegjës për vlerësimin e kritereve profesionale dhe morale për antar të gjykatës kushtetuese dhe për inspektor të lartë të drejtësisë. Antarët e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, që do të funksionojë përgjatë vitit 2022, janë Marsida Gjaferlari, gjyqtar në gjykatën kushtetuese, Elsa Toska, përfaqësues gjyqtar në gjykatën kushtetuese, Sokol Binaj, përfaqësues nga gjykata e lartë, Anila Leka, prokuror nga prokuroria e përgjithshme, Edlira Petri, gjyqtar nga gjykata e apelit, Anton Dimitri, gjyqtar nga gjykata e apelit, Arta Marku, prokuror në zyrat e prokurorive pranë gjykatave të apelit, Etienne Kapo, prokuror nga zyrat e prokurorive pranë gjykatave të apelit, Klodiana Mema Beizi, gjyqtar nga gjykatat administrative. Këta ishin antarët e përhershëm. Lexojmë emrat e antarëve zëvendësues të këtyre organeve. Altin Binaj, gjyqtar nga gjykata kushtetuese. Sander Simoni, gjyqtar përfaqësues nga gjykata e lartë. Thoma Jano, prokuror nga prokuroria e përgjithshme. Ridvan Hado, gjyqtar nga gjykata e apelit. Gendi Gjoli, prokuror në zyrat e prokurorive pranë gjykatave të apelit, si dhe zoti Erarbër Madhi, gjyqtar nga gjykatat administrative. Këta antarë zëvendësues në këshill. Nga gjykata kushtetuese do të jenë Marsida Gjaferlari dhe Elsa Toska, ndërsa prokuroria e përgjithshme do të përfaqësohet me Anila Lekën. Në KED zgjidhen 2 antarë nga gjykata kushtetuese, 1 përfaqësues e gjykatës së lartë dhe 1 përfaqësues i prokurorisë së përgjithshme, 2 përfaqësues nga gjykata e apelit, 2 përfaqësues të prokurorive të apelit dhe 1 përfaqësues nga gjykata administrative. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Celibashi në një prononcim për media deklaroi se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të çojë përndjekje penale në prokurori 67 anëtarë të grupeve të numërimit në zgjedhjet e 25 prillit. Ai tha se në 2 qendrat e votimit janë identifikuar 20 raste të votimeve të shumëfishta. 67 antarë të grupeve të numërimit të votave në zgjedhjet e 25 prillit do të shkojnë për ndjekje penali pasi kanë abuzuar me fletët e votimit. Janë 18 grupe numërimi, antarët e të cilve ne vlerësojmë që kanë kryer shkelje të cilat janë më të rënda se shkeljet administrative dhe për këtë qëllim ne do t'i referojmë këto shkelje në organin e prokurorisë. Nëse do të rezultojë që përgjegjësia atyre është e vërtetuar, do të mbajnë përgjegjësinë përkatëse. Në total si numër janë 67 anëtar të grupeve numërimi, pra janë 18 grupe numërimi dhe 67 anëtar të grupeve numërimi, të cilët emrat e cilëve do të referohen organin e prokurorisë. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Celibashi tha se pajisja ka identifikuar 20 persona të cilët kishin votuar më shumë se një herë dhe ky grup do të çohet në prokurori. Fakti që shenja jote e gishtit gjenden në 2 qendra të ndryshme të votimit na bën të mendojmë që kjo nuk është një pakujdesi. Dhe këto janë fakt pak raste, me thënë drejtë, vetëm 20 raste. Këshilli i Ministrave miratoi sot vendimin për tregtinë online, e cila
pasoj një rritje gjatë kohës së pandemisë. Ministrja e Financave Delina Ibrahimaj pohoi se ky vendim është marrë për mbrojtjen e konsumatorit, për aq kohë sa qytetarët mblejnë produkte online brenda dhe jashtë vendit. Ndërkohë, po në të njëjtën mbledhje, qeveria miratoi dhe projekt ligjin për antarësimin e Shqipërisë në Konventin Kuadër për Etikën e Turizëm. Këshilli I ministrave miratoi vendimin për tregti online, e cila posoi një rritje gjatë kohës së pandemisë. Ministra e Financave Delina Ibrahimaj tha se ky vendim është marrë për mbrojtjen e konsumatorëve, duke I lënë në dispozicion 14 ditë kohë për të kthyer produktin nëse ai nuk përmbush përshkrimet. Vendimi që kaluam sot ka të bëj me mbrojtjen e konsumatorit, me disa saktësime të elementëve që duhet të kenë kontratat e këtij lloji tregtimi, me qëllim që konsumatori kur blen një produkt, një shërbim online ose me telefon, të jetë I mbrojtur. Ka të bëj me periudhën e kthimit, saktësimin e periudhës e kthimit të mallrave, e cila tashmë është 14 ditë. Pra nga dita që konsumatori merr mallin në shtëpi, ai ka të drejtë 14 ditë që ta kthej mbrapsht këtë produkt. Sa I përket taksimit të tregtisë online, ajo I nënshtrohet të njëjta ligjeve fiskale si bizneseve të tjera dhe për të luftuar informalitetin, tatimet po hetojnë raste të ndryshme ndërkohë dhe të njëjtën mbledhje qeveria miratoi projekt ligjin për antarësimin e Shqipërisë në konventet kuadër për etikën në turizëm. Aty përcaktohen disa standarde që kanë operatorët turistik, sindikata deri tek shërbimet nga shtetet palë të kësaj konvente. Cilën Shqipëria bëhet antare e konventës kuadër për etikën në turizëm, konvente propozuar 2 vjet më parë nga organizata botërore e kombeve të bashkuara për turizmin, është e rëndësishme në kuptimin që përcaktohen disa standarde që kanë të bëjnë me etikën që nga operatorët turistik, sindikatat, deri tek shërbimet e ofruara nga shtetet palë të kësaj konvente. Gjykata e posaçme ka rikthyer sot në SPAK dosjen për kryebashkiakun e Mallakastrës Qerim Ismaili me argumentin se ka nevojë për hetim me shtesë, duke rrëzuar kërkesën e prokurisë së përgjithshme për kalimin për gjykim të çështjes. Ismaili u mori pandehur nga GJKK-ja me 1 nëntor, pasi kishte fshehur një dënim për 3 vite burg në Greqi, të ndodhur 21 vite më parë. Ai akuzohet për falsifikim të formularëve të dekriminalizimit. Gjykata e posaçme rrëzon kërkesën e SPAK për kalimin e përgjykim të çështjes ndaj kryebashkiakut të Mallakastrës, Qerim Ismailaj. Trupa gjykuese e GJKK-s riktheu dosjen për plotësim, pasi nga shqyrtimi materialeve rezultoi se në fashikull mungonin akte të komunikimit të akuzës ndaj Ismailajt në shtetin fshin të Greqisë. Hetimet ndaj të zgjedhurit vendor në Mallakastër nisën pas deklaratave të sekretarit të përgjithshëm të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, I cili akuzoi Qerim Ismailajin se ka gënjur në formularin e dekriminalizimit pasi nuk ka deklaruar dënimin e dhënë ndaj tij në Greqi. Kryebashkiaku I dal nga zgjedhjet e 30 qershorit 2019 u akuzua nga SPAK për veprën penale, falsifikimi I vulave, I stampave dhe I formularëve. Më 1 nëntor 2021 nga prokuroria e posaçme, kjo çështje është dërguar për gjykimin e çështjes pranë gjykatës së posaçme të shkallës së parë, por togat e zeza kanë gjetur mangësi në dosjet dhe kanë vendosur që t'i kthejnë fashikullin prokurorisë. Gjykata e posaçme apelit shpalli vendimin për Emiliano Shullazin, GJKK-ja ka lënë në fuqi vendimin e shkallës së parë. Nga shkalla e parë të 5 akuzuarit janë dënuar në total me 55 vite burg, ndërsa Emiliano Shullazi është dënuar me 14 vite. Pas 83 seancash gjyqësore të zhvilluara në 2 vite, gjykata e posaçme apelit ka dënuar me vendim të formës së prerë me 55 vite burg Emiliano Shullazin dhe grupin e tij. Nën akuzën e gjobvënjes dhe krijimit të grupit të strukturuar kriminal, Emiliano Shullazi është dënuar me 14 vite burg, ndërsa me 12 vite burg dënua Gilmando Dani, Endrit Qyqa me 10 vite, Indrit Zela me 10 vite dhe Blerim Shullazi me 9 vite burg. Pas seancës, trupa gjykuese me gjyqtarët Astrid Kalani
Kalaja, Miljana Muca dhe Danila Shirka kanë vendosur të lënë në fuqi dënimet e dhëna nga gjykata e shkallës së parë. Emiliano Shullazi vijon të jetë nën hetim nga SPAK për akuzën e vrasjes në rrethana cilësuese të Vajdin Lamajt dhe Klodian Saliot. Ngjarje kjo ndodhi në muajin shkurt 2005 në Tiranë. Aktualisht Shullazi dhe Endri Qyqja janë të izoluar në regjimin 41 bis. Seanca e parë është zhvilluar pa tensione dhe pa praninë e avokatëve mbrojtës. Avokatët e të pandehurit refuzonin të merrin pjesë në këtë proces që nga seanca 24 nëntori 2021 me pretendimin e shkeljes të të drejtave. Pavarësisht bojkotit, kryetarja e trupit gjykues Miljana Muca urdhëroi vijimin e gjykimit ndaj të pandehurve pa prezencë të avokatëve mbrojtës. Gjyqtarja Muca argumentoi se ky vendim bazohet në të njëjtin vendim që gjykata e Strasburgut, e cila argumenton se kur personi të arrestuar jepen të gjitha mundësit për të mbrojtur dhe ai refuzon të mbrohet, atëherë gjykimi ndaj tij mund të vijojë edhe pa avokatët mbrojtës. Seanca ndaj Emiliano Shullazit dhe të katër të pandehurve të tjerë u ndoqi dhe nga përfaqësues të ambasadës amerikane dhe Bashkimit Evropian në Tiranë. Emiliano Shullazi është një personazh i njohur për policinë kriminale në vend, por veçanërisht në Tiranë dhe në Durrës. Shullazi është akuzuar për krime të ndryshme të rënda, që nga vrasjet, shpërthimet me eksploziv apo trafik dhe shitje shpërndarje droge, si dhe akuzat të tjera në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Në mënyrë të vazhdueshme i ka qenë i dyshuar dhe i hetuar disa herë për gjobvënje dhe shtrëngim me dhumë dhe kanosje për dhënje pasurie. Gjykata e posaçme ka dhënë vendimin për 137 kg kokainë të kapur në portin e Durrësit 2 vite më parë për Altin Myslahakën, GKK-ja, dhe 15 vite burg, nga gjykimi i shkurtuar 10 vite burgim. Adrian Beka 12.6 vite burgim nga gjykimi i shkurtuar në 8 vite burgim, ndërkohë mbetet ende në kërkim Gentian Malindi. Gjykata e posaçme ka dënuar sot me 15 vite burg Altin Myslihakën dhe 12 vite 6 muaj për Ardian Begën, të cilët u kapën duke tentuar të trafikonin 137 kg kokainë në shtator të 2019-s. Myslihaka dhe Bega përfituan nga gjykimi i shkurtuar, duke u dënuar përkatësisht me 10 dhe 8 vite 4 muaj burg. Kujtojmë se për përsëritjen e kokainës Gentian Malindin janë pezulluar hetimet pasi nuk është arrestuar. Malindi porositi 137 kg kokainë në Ekuador, e cila u zëvendësua nga policia me urisë në portin e Pireut, Greqi. Bega dhe Myslihaka u shpallën fajtor për trafikimin e kokainës të sekuestruar në 4 kontenier, të cilët vinin nga Ekuadori në drejtim të Shqipërisë, duke kaluar tranzitin në portin e Pireut, Greqi. Ngjarja ndodhi në muajin gusht shtator 2019. Myslihaka dhe Bega me anë të një çante nxorën 22 pako që ata mendonin se ishte kokainë, por nga ana tjetër rezultoi se me dorëzimin të kontroluar ishte lëndë përzier kokainë me orez, pasi nga porti Pireut në Greqi, hetuesit grek dhe ata shqiptar kishin vendosur të bënin një dorëzim të kontroluar duke i vendosur gërkesës dhe GPS. Ka qenë Myslihaka dhe Bega që në drejtimin e Malindit kanë kryer veprimet në portin e Durrësit. Gentian Malindi, me origjinë nga Skrapari dhe banim në Durrës, djali i avokatit të njohur Ilir Malindi, është pronari i një kompanie për tregtimin e produkteve të detit, i arrestuar edhe më herët me lëndë narkotike në vitin 2013. Arrestuari Myslihaka ishte pastrues në anijen e peshkimit të Gentian Malindit anyway dhe kishte leje dhe akses për të futur në portin e Durrësit. Do ecim me një blok të shkurtër informacionesh nga vendi. Vjen të jetë e qëndrueshme situata epidemiologjike në Kosovë. Fatmirësisht, në 24 orët e fundit nuk ka pasur asnjë humbje jete. Ministria e Shëndetësisë, sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës, informon se në 24 orët e fundit janë kryer 1162 testime, nga të cilët 13 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19. Gjithashtu, janë shëruar edhe 9 qytetarë, duke çuar numrin e përgjithshëm të shëruarve në 157820. Ndërkohë, numri i rasteve aktive në total është 324, ndërsa në 24 orët e fundit janë dhënë 1999 doza vaksinës kundër COVID-19. Që për fillimin të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë 1.621.804 doza të vaksinës, ndërsa 764.443 qytetar janë vaksinuar me dozën e dytë.
Strukturat hetimore të DVP-s Shkodër në bashkëpunim me forcat operacionale dhe shqiponjat kanë vënë pranga pronare në një banese të përshtatur për kultivimin e kanabisit dhe kanë shpallur kërkim bashkëshortin e saj gjatë operacionit të zbuluar një ambient i përshtatur për kultivim të kanabisit me anë të llambave në një banesë ku kishte lidhje të palishme elektrike. Gjatë operacionit janë sekuestruar 139 kg kanabis, fidan narkotik të kultivuar në vazo, 63 dhampa elektrike dhe baza të tjera materiale që shërbenin për kultivimin e kanabisit nëpërmjet llampave elektrike. Bazuar dhe në informacione të grumbulluara, strukturat hetimore të drejtorisë vendore të policisë Shkodër në bashkëpunim me forcat operacionale dhe shqiponjat e DVP-s Shkodër, bazuar në informacionet e marra në rrugë operative se një shtetas kishte përshtatur në bodrumin e banesës së tij një ambient për kultivimin e kushte laboratorike të bimëve narkotike, kanabis sativa, organizuan dhe finalizuan operacionin policor të koduar Jeran në kuadër të cilët u arrestuan në flagrancë shtetasja me iniciale MV, 42 vjeçë banuese në fshatin Njëran, si dhe shpallën kërkim bashkëshorti i saj, shtetasi me iniciale GV, 55 vjeç banues në fshatin Njëran të Shkodrës. Gjatë zhvillimit të operacionit janë sekuestruar 139 kg lëndë bimore të dyshuar si kanabis sativa, 132 fidan të dyshuar narkotik të kultivuar në vazo, 63 llampa elektrike, baza të tjera materiale që shërbejnë për kultivimin e kanabisit nëpërmjet llampave elektrike dhe një automjet. Gjithashtu, gjatë operacionit në këtë banesë është konstatuar lidhje paligjshme e energjisë elektrike. Materialet procedurale i referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Shkodër për veprat penale, prodhimi dhe shitja narkotikëve kryer në bashkëpunim, kultivimi i bimëve narkotike kryer në bashkëpunim dhe vjedhja e energjisë elektrike. Komisariati i Policisë Shlesh, në bashkëpunim me strukturat hetimore dhe operacionale, kanë arrestuar në flagrancë shtetasin me iniciale SHB, 66 vjeç, banues në lagjë Nën Tereza Lezhë. Gjatë operacionit janë sekuestruar 6 kg 300 g lëndë narkotike kanabis, 930 fishek, 6 kallëpe lëndë eksplozive C4, 7 granata defensive, 22 ndezës për granata, 99 kapsula detonatore, pajisje metal kërkuese, kundër gaz ushtarak, 3 krëhra dhe 3 aparate celular vjet në pranga poseduesi i tyre. Në bashkëpunim me DVP Dibër në banesën tjetër të këtij shtetasi në Lur, policia ka gjetur dhe sekuestruar një armë zjarri pushk gjysmë automatike. Në bashkëpunim me prokurorin, strukturat hetimore të DVP-s Lezhë po vijojnë hetimet për zbardhjen e plotë të këtij rasti. Materialet procedurale do t'i kalojnë prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Lezhë për veprime të mëtejshme, për veprat penale, mbajtja pa leje armëve të zjarrit, armëve shpërthyese dhe municionit luftarak dhe prodhimi dhe shitja e narkotikëve. Specialistët e seksionit për hetimin e narkotikëve në drejtorinë vendore të policisë Elbasan në bashkëpunim me forcën e posaçme Shqiponia dhe shërbimet e komisariatit të policisë Gramsh ushtruan kontroll dhe kanë vënë pranga pronarin e një lokali, shtetasin me iniciale EH, për përshtatje të lokalit për përdorim droge, në pranga edhe tre shtetas të tjerë, të cilët gjatë kontrollit fizik shërbimet e policisë u gjetën lëndë narkotike. Gjithashtu procedohen penalisht edhe katër shtetas të tjerë. Gjatë kontrollit fizik të ushtruar ndaj shtetasit me iniciale PF në ambientet e lokalit, policia i gjeti një sasi lëndë narkotike kokainë, ndërsa nga kontrolli në banesën e tij u gjetën një sasi farash kanabisi dhe një lëndë narkotike kanabis e ndarë në doza. Shtetasit me iniciale GS gjatë kontrollit fizik u gjetën një sasi e vogël lëndë narkotike kanabis e ndarë në doza. Si rezultat u bë arrestim në flagrancë i shtetasit me iniciale PF, 51 vjeç, GS, 30 vjeç dhe EH, 54 vjeç. Kontrolli ka vijuar edhe një lokal tjetër ku gjatë kontrollit fizik ndaj klientëve të lokalit, policia arrestoi në flagrancë shtetasin me iniciale FZ, 19 vjeç, pasi u gjet një sasi lëndë narkotike e ndarë në doza. Gjithashtu proceduan penalisht në gjendje të lirë shtetasit me iniciale KD për veprën penale, prodhimi dhe shitja narkotikëve, pasi gjatë kontrollit i gjetur një sasi e vogël lëndë narkotike, si dhe shtetasit me iniciale RB, MB dhe DK, banues në Gramsh për veprën penale moskallëzimi krimit. Materialet procedurali kaluan policisë shkallës së parë të rrethit gjyqësor Elbasan për veprat penale prodhim dhe shitja narkotikëve, për shtatja e lokaleve për përdorim droge dhe moskallëzimi krimit.
Ici me të tjera informacione kanë mbritur sot në Maqedoninë e Veriut, arkëmortet e 45 viktimave që humbën jetën në aksidentin tragjik në Bullgari. Ngjarja e rëndë ndodhi më 23 nëntor të këtij viti afër Sofies, ku një autobus që po kthehej nga Turqia me turist kryesisht shqiptar nga Maqedonia e Veriut u përfshi nga flakët dhe përpasoi 45 persona të ruan jetë. Me dy aeroplan ushtarak kanë mbërritur sot në aeroportin ndërkombëtar të Shkupit trupat e 45 viktimave të aksidentit tragjik të 23 nëntorit në Bullgari. Trupat e pajet do t'u dërgojnë fillimisht në banesa familjarve e më pas do të përcillen për në banesën e fundit. Homazhet në nder të tyre do të mbahen në sheshin Skënderbej nga ora 10 deri në orën 13. Të pranishme në aeroportin e Shkupit ishin një delegacion i lartë shtetëror i Maqedonisë së Veriut, po ashtu dhe kryeparlamentarja Lindita Nikolli, ministri i mbrojtjes Niko Peleshi dhe presidenti i Kosovës Vjosa Osmani. Aksidenti tragjik u shënua me 23 nëntor në autostradën Struma, në afërsi të qytetit Pernik, ku si pasojë flakëve humbën jetën 45 shqiptarë nga Maqedonia e Veriut dhe 7 të tjerë plagosën. Mes viktimave ishin edhe 12 fëmijë, teksa hetimet vijojnë ende. Prokuroria e shtetit në Bullgari kanë konfirmuar se aksidenti ka ndodhur si pasojë një shpërthimi, por se nuk dihet ende se çfarë ka shkaktuar atë. Një ditë më parë u publikuan edhe disa detaje të tjera nga ekspertiza e aksidentit, ku thuhet se barierat anësore të rrugës kishin qenë të dëmtuara nga një aksident i ndodhur më parë dhe se në zonë mungon sinjalistika e duhur rrugore. Sipas informacioneve fidestare, autobusi i ka plasur goma përpara me djathtas e më pas është përplasur në parmak dhe është zvarritur. Në atë moment është derdhur karburanti që lidhet me ngrohjen në autobus, duke shkaktuar edhe zjarrin. Nga aksidenti tragjik mundën të mbjetonin vetëm 7 persona, 2 gra dhe 5 burra. Nderuar të rishikues, ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashmiru takofshim.